Përshëndetje nxënës të dashur, uroj të jeni mirë. Jam unë mësuesja Arta dhe së bashku do të jemi tek lënda shoqëria dhe mjedisi. Njësia mësimore që do të zhvillojmë sot është roli i njeriut në kujdesin dhe ndotjen e natyrës. Klasa e tretë. Natyrë është ajo që e shohim, e dëgjojmë dhe e ndjejmë. Ne kemi një lidhje të fort me natyrën, prej saj marim ajrin e pastër, ujin, frutat e perimet, drurin, pambukun, minerale të shumta. Pra, kemi në foto të paraqitur një bukuri të natyrës dhe duke e par lidhjen e fort që ne kemi me natyrën dhe të mira që na jep natyra, atëherë na mbetet neve si obligim që ta ruajmë atë dhe të kujdesemi për ta. Toka është mjedisi kryesor mbi rruzullin tokësor, ku jetojnë të gjitha gjallësat. Çdo veprim që prish cilësitë natyrore të kësaj hapësire jetike, emërtohet ndotje e tokës. Nga ndotja e tokës, në mënyrë të drejtë për drejtë, ose të tërthort, preken të gjitha gjallësat. Pra duhet të kemi shumë kujdes. Shumica e faktorve që krijojnë ndotjen e tokës, vijnë nga shkaqe njerëzore. Faktorët kryesor që ndikojnë në ndotjen e tokës janë hedhja mbeturinave në natyrë, gazrat e shkarkuara, pesticidet dhe plehrat kimik, shkatrimi pyjeve e tjerë. Por ka edhe shkaqe tjera të cilat nëse mendojmë do gjejmë edhe shumë tjera. Këtu në foto është paraqitur një pamje as pak e mirë, një pamje natyre, ku njerëzit e kanë ndotur duke hedhur mbeturina gjithandej. Pra, është një veprim i shëmtuar që nuk duhet ta bëj as një nga ne. Toka ku ne jetojmë dhe zhvillojmë veprimtarit tona është mjaft e rëndësishme. Pa të nuk mund të ketë jetë. Toka është rrezikuar nga ndotja. Të njëjtët faktorë që ndotin ujin e ajrin, e ndotin edhe tokën. Nga ana tjetër, toka është rrezikuar edhe nga humbja e shtresës së sipërme që përdoret prej njeriut për zhvillimin e bujqësisë e blegtorisë. Pra, duhet të kemi kujdes që mos të ndotim në natyrën. Në vazhdim, do të flasim për ndotjen e ujit, dhe fotoja që është paraqitur aty tregon se sa keq vepron njeriu dhe sillet keq ndaj natyrës duke e ndotur atë shumë, pra po shohim këtu ujin me shumë mbeturina. Uji është një nga elementet kryesore për jetën e njeriut. Pasi, në përmjet ti, ne gatuajmë, pastrojmë e tjerë. Ndotja ujit sjell pasoja të rënda për jetën, si zhdukja e gjallësave të ndryshme të ujit, mos përdorimi për nevojat jetike të ujit, për hapjen e sëmundjeve infektive, e tjerë. Pra, duhet të kemi kujdes edhe të ruajmë edhe ujrat e ndryshme që janë si lume, kliqenet e të tjera. Ndotja e ajrit. Ajri është lënd e pangjyrë dhe e pa erë që na rrethon neve dhe sipërfaqen e tokës. Ndotja e ajrit paraqet grumbullimin e substancave të rrezikshme në atmosferë, të cilat substanca rrezikojnë jetën e njerëzve dhe gjallësave të tjera. Ajri pastër është kusht themelor për të gëzuar shëndet të mirë. Ndotja e ajrit është e ndryshme në ambiente të ndryshme, pra shkalla e ndotjes së ajrit mundet me qenë më e lartë ose më e ulët, varësisht prej rrethinës
çka ka aty afër, nëse ka më shumë fabrika, sigurisht që ajri do të jetë më i ndotur. Burimet kryesore që kanë ndikuar në rritjen e ndotjes së ajrit janë mbeturinat e shumta, djegja pa rregulla e mbeturinave, ndotja nga makinat e shumë të tjera. Kjo foto këtu shumë mirë e ilustron se sa i dëmshëm është ndotja e ajrit dhe e tokës. Pra, e gjithë kjo ndotje, pastaj përmes frymarrjes, futet në organizmin ton dhe do të na dëmtoj dhe do të na sjellë sëmundje të ndryshme. Nxënës të dashur, për detyrë shtëpie, ju do të numroni disa nga faktorët e ndotjes së ujit, ajrit dhe tokës. Këta faktor do t'i shkruani në fletoret e juaja dhe pastaj këto detyra në mënyrë elektronike do t'i dërgoni tek mësuesja e juaj. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen, ju uroj suksese në mësime dhe punë të mbarë. Miru pafshim!